Fusheta zgjedhore 6 marsit ka vënë në lëvizje klasën politike shqiptare. Në një intervistë për Adrianet, diplomatja Edith Harxhi e përcakton si një moment të rëndësishëm ku mbizotëron besimi dhe shpresa. Atmosfera është mjaftë ndezur, është një fushatë që pavarësisht që është një fushatë e një zgjedhje lokale të pjesshme, përsëri ka një frymë të jashtëzakonshme, shpresë. Dhe shof një frymëzim të qytetarëve shqiptar, kudo që janë, madje jo vetëm në terrenet ku unë kam punuar këto javë, në Shkodër, në Lushnjë dhe në Durrës pak, por në gjithë Shqipërinë, dhe Korça i ka syt nga Shkodra, nga Durrësi, nga Dibra dhe qytetet e tjera, Tirana po e po. Kështu që jemi në një moment në të cilën shof që gjithë Shqipëria dhe shqiptarët në Shqipëri kanë syt nga këto 6 bashki dhe i kanë syt nga shpia e lirisë, nga komisioneri themelimit, nga kandidatët që kanë dalë për herë të parë me primare, që kanë sjellë një besim në vete, dhe shof që ky besim rritet çdo ditë më tepër. Duke cilësuar shitbleriën e votës si një problem afatgjatë që ka shoqëruar zgjedhjet në vendin tonë, zonja Harxhi shprehet se kur arrihet pika e vlimit, nuk ka asnjë monedh që mund të blej vullnetin e votuesve. Shitbleria e votës është një problem afatgjatë në Shqipëri, nuk është se ka mund të fillojë tani apo ky është e vetmi rast që mund të ndodhë. Ka ndodhur në 25 prill, ka ndodhur edhe më herët. Dhe ata cilët janë mjeshtra në shqiblerin e votës, jam e sigur që do të aprovojnë dhe po vazhdojnë, po vjojnë provojnë, sepse ne kemi provat tila. Unë mendoj që pikrish duke rritur frymën tek qytetarët, duke rritur shpresën edhe angazhimin ton maksimal për të mos bërë premtime të mëdha, por për të angazhuar për të zgjedhur hallet e përditshme të qytetarëve. Këto janë zgjedhje lokale dhe si zgjedhje të tilla lokale kandidatët për kryetar bashkie do duhet që të jenë pranë qytetarëve, jo pranë problemeve globale ose problemeve të gjithë Shqipërisë, sepse ata nuk kandidojnë për kryeministra, kandidojnë pikërisht për të zgjidhur problemet e qytetarëve. Dhe për këtë, për shitblerjen e votës, t'ju them të drejtën, un kam një teori e cila shpesh herë ndodh në ka dhënë prova në atë pjesën tonë të shkencave politike, e cila është arrin një pikë vlimi. Dhe kur arrin ajo pikë e vlimit, dhe këtu flasë edhe për Durrësin, mas 22 vite, shumë mendoj që po arrin pika e vlimit, nuk ka para që e blen më votën e shqiptarve dhe të askujt. Kështu që shof që jemi drejt pikës vlimit dhe mendoj që deri në datën 6 mars, ne do të arrim të fitojmë zemrat e qytetarëve shqiptarë që të mos ketë asnjë lloj monede që të blej vullnetin e tyre. Referuar deklaratës ambasadores amerikane, Yuri Kim, e cila pyeste kandidatët e zgjedhjeve të 6 marsit pak ditë më parë se çfarë i premtonin votuesve, nëse mbështetësi i tyre kryesor është i përcaktuar si non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, diplomatja Harxhi e ka një përgjigje. Sipas saj, kjo deklarat ishte në shkelje të plot të konventës ndërkombëtare të Vjenës, duke shtuar se nuk është hera e parë që ndërhyen në çështjet e brendshme. Deklarata e fundit e ambasadores ishte në shkelje të plot të konventës ndërkombëtare të Vjenës, konventën diplomatike e Vjenës dhe protokollet opsionale. Neni 41 është një nga ato nene, në cilën thuhet që diplomatëve të cilët janë të akredituar në atë qytet nuk ju lejohet që të përfshihen në çështet brendshme apo të synojnë kushtetutën e vendit përkatës. Mendoj që kjo u provua me deklaratën e fundit, por edhe me disa deklarata dhe medaljet më parshme. Uroj shumë që qytetarët shqiptar apo ata të cilët do drejtohen drejt kutive të votimit në datën 6 mars të kenë arritur të kuptojnë që sovraniteti politik i një vendi varet nga vullneti ynë dhe jo vullneti të huajve. Dhe ne po i shohim ngjarjet e sotshme në Ukrainë, se si një popull, 44 milion banor, është ngritur në këmbë për të mbrojtur trojet e veta, për të mbrojtur sovranitetin e tij ndaj një agresori të tmerrshëm siç është Rusia. Ne nuk kemi të njëjtën analogji në asnjë mënyrë, sepse Shtetet e Bashkuara janë vendi ynë aleat, por mendoj aleati ynë kryesor strategjik, në cilën ne jemi përkrah në çdo aspekt, por mendoj që ka ardhur momenti që shqiptarët në kutinë e votimit votojnë për shpresën e tyre, vullnetin e tyre dhe opsionet më të mira, të zgjedhin opsionet më të mira pa asnjë lloj ngacmimi nga askush, nga asnjë faktor i brendshëm apo jashtëm. Zonja Harxhi i krahason këto zgjedhje, ndonse të pjesshme, me ato të viteve 91-92 për ngarancia, pasi do të rikthejnë pluralizmin. Ndaj, përgjigja e qytetarëve duhet të jetë
vota në 6 mars. Unë e kam nisur karrierën politike 31 vite më parë, që me lëvizjen studentore. Dhe kam parë shumë pas zgjedhjeve në Shqipëri, në periudhat që kam qenë në Shqipëri, duke filluar nga zgjedhjet e vitit 91. Ajo çfarë më bën përshtypje në këto zgjedhje të pjesëshme, që më vjen keq që janë të pjesëshme, sepse normalisht për garancia duhet ishin të përgjithshme, është që këto zgjedhje krahasohen me zgjedhjet e vitit 91 dhe 92. Për arsye sepse për mua janë zgjedhjet që kthejnë pluralizmin ose e vazhdojnë në një farë mënyre përqendrojnë pushtetin në një dorë të vetme oligarkike ose përndryshe ato përfundimisht shlirojnë pluralizmin shqiptar. Kështu që unë mendoj që shqiptarët duhet patjetër të reagojnë dhe të reagojnë me votë në datën 6 mars dhe këta përfaqësues, këta qytetarë të Durrësit, të Shkodrës, të Dibrës, të Rogozhinës, të Vorës dhe të Lushnjës janë përfaqësues të gjithë qytetarëve shqiptarë.